Rrugët e bllokuara, trafiku i rënduar dhe trotuaret e zëna nga tregtarët janë kthyer një shqetësim të përditshëm për banorët e qytetit të Lezhës. Qytetarët ndihen të lodhur nga kjo situatë dhe kërkojnë zgjidhje të menjëhershme. Në shumë segmente rrugore, makinat çndrojnë të bllokuara për minuta të tëra. Trafiku është i rënduar, sidomos në orët e mëngjesit dhe pasditeve. Kjo gjendje vjen nga mungesa vendparkimeve, sinjalistikës, por edhe ndërhyrjet nga hapësirat publike. Trotuaret që duan të jenë të lira për këmbësorët janë zënë në disa zona nga arka me fruta, perime dhe mallra të tjera. Shumë qytetarë detyrohen të ecën në rrugë duke rrezikuar edhe jetën për shkak të makinave. Zëvendës kryetari i Bashkisë Lezhë, Atjan Zefi, në një intervistë për mediat, theksoi se bashkia është e angazhuar për të përmirësuar pamjen e qytetit dhe cilësinë e jetesës për qytetarët. Ka disa muaj që ka nisur nisma për xhirimin e gjitha hapësirave publike të zëna në mënyrë të paligjshme. Janë ngritur grupe pune nga Bashkia Lezhë me prezencë të IMT-s, Policisë Bashkiake, Drejtorisë Shërbimeve Publike për xhirimin e tyre. Janë marrë disa aksione, kryesisht në qytetin e Lezhës, në rrugët kryesore të qytetit, dhe janë bërë xhirimet e tyre. Po mendojmë që vitin tjetër këto hapësira të shndërrojmë në hapësire të gjelbra dhe rekreative për gjitha moshat. Atëherë çdo leje që lëshohet nga vetë Bashkia Lezhë për shfrytëzim të përkohshëm, një kopje i shkon dhe IMT-s. IMT-ja e mban mbikëqyrje procesin e realizimit të këtyre punimeve dhe në raste kur ka konstatime të shkeljes së tyre, bëhet anullimi i lejes dhe marrja masave administrative. Ai shtoi se bashkia po i marr seriozisht ankesat e qytetarëve dhe se në çdo rast reagimi është i menjëhershëm. Janë të zëna hapësirat e dedikuara për qytetarët. Disa në zonë, disa që në zonë, si mos interesi, si mos lojë si bëhat me të mërëna për mëna. Kur është situata më problematike në qytetin e Lezhës? Situata më problematike? Për mu, personalisht, kemë bërë në hekshtë të shenë rrugës. A dijeni të rrezikuar kur e përdorni rrugën e makinave sepse trotuaret janë të zëna? Po patjetër, ndihemi të rrezikuar se trotuaret janë zëra. A mendoni si bizneset kanë më shumë avancë se qytetarët? Bizneset kanë më shumë avancime se qytetarët. Janë më të pasura ata më shumë. Pavarësisht deklaratave të bashkisë, qytetarët e Lezhës po përballen çdo ditë me vështirësinë e lëvizje. Rrugët dhe trotuaret janë kthyer në zonë të zëna e të rrezikshme. Ata kërkojnë jo vetëm premtime, por zgjidhje konkrete dhe veprime të menjëhershme. Qyteti ka nevojë për më shumë rend dhe kujdes, në mënyrë që hapësia publike të shërbejë qytetarëve dhe jo të bllokohen nga pakicat që veprojnë jashtë rregullave.